Puna ambiente të amortizuara dhe me lagështir, por mbi të gjitha ende pagesa në nivelin e pagës minimale, janë problemet që punojësit e postës shqiptare hasin pa u marrë asnjë zgjidhje. Në Kongresin e 3 të Federatës së Sindikatave të Transportit dhe Telekomunikacionit, Sindikata e Postës Shqiptare rreshtoi kushtet në të cilat administrata punon prej vitesh. Kërkesat themelore që ne kemi drejtuar kashi administratorit të postës shqiptare janë rritje e pagash. Janë punojësit që paguhen më pak, punojës që marin 35.000 lekë të reja. Kërkesa jonë është për rritje pagë 35% dhe 50%. Kërkesë tjetër e rëndësishme që i kemi bërë, se janë disa kërkesa, është njofja e vjetërsis në punë, si pas kodit të punës të legislacionit shqiptar. Posta shqiptare përfshin rreth 2500 punonjës në 533 zyra postare në të gjithë Shqipërinë. Funksioni i saj nuk është vetëm aktiviteti tregtar. Postat shërbejnë edhe si një ndërmjetëse midis biznesit, qytetarëve dhe institucioneve. Ndërsa funksioni është kryer siç duhet sipas përfaqësuesve të sindikatës, mungesa e mjeteve të punës por dhe amortizimi i zyrave vërehen më shumë në postat e rrethëve. Po si ka mundësi që askërkuj nuk i dhim ka në postën shqiptare për këta punojës që marrin 350.000 lekë? Po si ka mundësi, si keni duru dhe remë tani, që po të shkësh ke drejtoria postës në firë të më falni për shprejet, po duhet kalesh për mes brejzve duke luftuar? Po si ka mundësi që ne kërkojnë stile lapsa, letër për shkrujt dhe në vend stile lapsave kërkojnë boj për pikturu? Po si mundet që ato të bëjnë punën me mjetet motorike të tyre, janë pa mjetet motorike, 2 vjetë nuk bëjnë do t'i tender. Teksa ankesat janë dërguar drejtuesve të postës dhe ministrive të linjës. Sindikate e postës shqiptare paralajmëron protesta nëse nuk do të merren zgjidhje nga qeveria. Në rast se edhe pas kësaj kërkese nuk do gjejmë zgjidhje, ne do detyrohemi, do shta dhe jashtë dëshirës tonë, por do bëjmë grevë një orëshe duke mos shërbyer në gjithë sportelet e postës shqiptare.